Pasha zoti ka herë për një shishe vaj u hjekon. Më kanë smu krejt fmija, do me thonë qaq të myrë që ka pas, qaq keq që u konë. Çikën e kam me një problem, kam me tre të smut mirë. Veç që kjo kushton 80 euro me ja marrë. S'kena lonë vend Kosovë për lyp, nuk kena mujtë me ja gjetë. Ma shumë jam tu hjek për një banim. Veç qëtu rrini krejt, a? Veç qëtu, 7 anëtarë qëtu. Jo. Me fëmijë e me burrë. Unë e kisha lutë për qytetarëve të Kosovës, kush ka mundësi për një banim. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Prishtinës, saktësisht tek lagja e Vranjevcit. Kemi ardhur me vizitu një familje 7 anëtarëshe. Po shkojna pja hapim derën, pja dëgjojna hallet, edhe po shpresojmë që në këtë muj të bekum të Ramazanit kena me i ndihmu sa më shumë. Hajde. Hajde, Alvin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, faleminderit. A je mirë? Mirë, faleminderit. Qa po A je mirë? Si po kalon? Mirë, faleminderit. Ja, jeni mirë? Kena dalë me vizitu pak. Po, a faleminderit, Zoti ju shpërbleftë, Zoti sadaka jau bëftë këtë muj të Ramazanit. Qysh e ki emnin? Ardiona Kastrati. Ardiona. Me kan jeton këtu Ardiona? Me burrë me 5 fëmijë. Burrë e 5 fëmijë. Po. E kujna është shpia? Shpia është e pronorit. Aha. Unë e kum banu një shpi ma të keqe. Mhm. Edhe më kanë smu krejt fmija, do me thonë qaq të myrë që ka pas, qaq keq që u konë. Po. Djalit mi ka ndodhë epilepsia që ma rrugë që epilepsis, mm -hmm. në rrugë që të në ka shu për një 6 muj pa pare. A po, Zoti e shpërbleftë. Amin, inshallah. Burri ku është ai? Burri ka shku me marrë do dru, se ftoft. Mm -hmm. Po në ardhën fëmija, u shku në shok, sa i s'guxon me çu kështu rënd, po i ka marrë ato me veti që mm. se edhe ai ka nejtë spital, u kon smut, po. edhe është i smut, çikën e kam me një problem, kam me tre të smut mirë, no. Mm. Zoti shëroft. Amin inshallah. Sa, sa kohë jeni kon ato ma herët që keni nejt? Atje kena nejt, 4 vjet e gjysë kena nejt, e kena pagu muj E para se me kon ato, ku jeni kon? Jena kon te një tjetër shpi, mm. kena nejt, Edhe ai na ka çu pa pare për qatë kohë 3 vjet që kena nejt te ai. Po. Qato do me thonë që kjo shpia e dytë që e kem pa pagesë. Aha. E, ilaçe djalit, Po. për, për qik, jo veç këtë lagja, faleminderit, Mm. kush ka mujt, më ka nimu, Po. djalin që një javë s'ku mujt me çu në shkollë hiç, Mm. ka pas gërç, që dje kena bo incizimin e kokës, Mm -hmm. në mirë nuk një ka dal, ja kena peru gishtat pi komve, Po, çfarë moshe kanë fëmija? I madhi ka 14 vjet, i dyti ka 12 vjet me bon që tash me në korrik, mm. i treti ka 9 vjet, qika 6 vjet, i treti ka 4 vjet. A janë në shkollë? Po, të katërtit. A po muni me shkollua ju? Vallahi, mezi po ja dalim. Mezi. Faleminderit e pak familje, pak lagje, pak dikush mm -hmm. të na nimu të ja shkollu. Po. Tu i bli, do me thonë, Sene për fëmijë tu na pru që dje na pru në një paket haxh, se besa edhe për haxh jam tu hjek, mm. po ma shumë jam tu hjek për një banim. Po, nga po. një shpi, nga një shpi, që tash e na lodh edhe na s'mo, s'po mujna, rast social jam. Do me thonë, preokupim kryesor e keni Një banim, se s'keni po, banim të Për banim mas kishtë i ju. Burri, apo në diçka burri? Burri ju, se jo. është ka nejtë spital ka pas solon, Aha. edhe nuk ja ka ndalu mjeku, nuk është në gjendje me punu. Po. Po, kështu ka pak, edhe që thë dikush naj punë të lehtë, naj mm -hmm. punë ma të lehtë që është shkon. Ne po. po vakia shkon, i men 20 euro që me bo me 5.000, mm -hmm. plus ilaçe për tre. Po. Nuk po muj me ja dal, beso që tash edhe vetë jam lodh mos, jo që jam lodh kështu, po për fëmijë, mm. kur po shoh fëmijë, pasha Zoti ka herë për një shishe vaj u hjekon, që mos me pas. Zoti nimoftë. Amin. A merr në ndihmë sociale diçka? Po, ndihmë sociale marr. Sa e merr? 190. 190. Edhe 150 i ma shtesa, po krejt ilaçe. Mm. Krejt unë tre vjet i kam një ilaçe që duhet me marrë. Po, a këto me dru po nxeshit, a? Po, me dru. A këni pas dru për dimra, jo? Jo, një njëri na ka pru një prokolicë. Mm. E falenderoj shumë për zemërsisht edhe kur bar mirë sa që me e haqe, ka pak me pare, ka pak me diçka mm. na ka gjetë, po ma shumë të po dhimet mija që jam pa banim nga një shpi, nga një shpi e na lodh që tash po, po mujna. E sa dhomë e ato? Mrena? Veç një dhomë edhe banjo. A veç një dhomë një 7 veta të nejta? Po. Po, a, Zoti ju nimoftë. Amin, inshallah, krejtve edhe neve. Amin, amin. A mund që të letër me na qilë ardhjo? Po. Qëto janë 300 euro, janë dhuratë prej gurbetit. Faleminderit shumë, Zoti ju shpërbleftë. Amin. Edhe gjona ushqimore e këna ble. E tash na bashkë ja lojna një numër telefonit njerëzve, e kanë me të nimu tani inshallah, ma shumë. Shumë faleminderit Zoti sa do vë, jo Amin, me vot, e amin. ty Zotit që të lulja në sënetit e të buk toshit mira. Amin, amin. Ndoja ka se me në Amin bashkë me juve. A e thuni numër telefonit? Po. Thuje. 045 326 242. Ok, tash inshallah kanë me po njerëz e kanë me të nimu. Inshallah, Hin faleminderit. ka doja qatë dhomë ku jeni tu jetu, unë po afrej së është me rritë. Ha vazhdoj të. Kjo është kuzhina. Këtu janë fëmija. Këtu është dhoma. Ja ka nisë këtu edhe këtu për të mykt ka pak. Këtu edhe këtu ka, ka pak të mykt. Edhe atje të mykt, dhe që ja kum qitë kufera që mos me ardhë të era. Këtu është dhoma e fjetjes. Edhe këtu është banjo. Unë e kisha lutë për qytetarëve të Kosovës, kush ka mundësi për një banim, mas kishti kam, ajo është djali i dytë, e kam me epilepsi. Edhe kisha falenderu për zemër se është ai që na ka ndihmu edhe që është pjesë e me na ndihmu, Zoti more Zot i shpërbleft e u kthejt me të mira. Veç që të rëni krejt, a? Veç që të, shtatë anëtarë që të, me fëmijë e me burrë. Këto janë ilaçet e djalit, veç që të presiumin nuk muj me ja gjetë Kosovë, do të me dhonë për këta të autobusa, kush mundet me marrë. Veç që kjo kushton 80 euro me ja marrë. S'kena lonë vend Kosovë për lyp, nuk kena mujtë me ja gjetë. Për këto, këto tjerat apet për ja gjojnë Kosovë. Sa ku i qëndron që ajo? Vallahi, as po vakia muj muj se janë të po, po më ndihmojnë ka pak kështu edhe familja, edhe djallëgjja, Zoti shpërbleft edhe ata që kanë dhonë, e kanë bo maksimumin mos me ma lon pa terapi. Kjo është kuzhina, janë tina do me thonë krejt, por që të kohë na ka lon pa pare, mas 6 mujve tani të këshyr, qysh po është kismet. Ju falenderoj për zemërsisht, Zoti ju shpërbleft, Zoti këtë muj të rahmetit, sa do kjo bot, edhe juve, edhe atyne që kanë dhënë kontribut për neve. Allahi me të mira ju kthejt. Kujdes. Ju faleminderoj shumë për vizitën. Mor Allah, Zoti me të mira, ja u kthejt. Zoti, na ban hallall. Me të hallall, e ti bënë hallall, Zoti, mor Allah, sa do e të mira e gëzim në familje të bo. Inshallah Zoti një manë. Amin, inshallah, faleminderit. Tëm tëm. Faleminderit. Dashur njerëz mirë, ju ftoj mos me harru këtë familje, dëgjum hallat e zonjës, kështu që ndihmoje sa do që keni mundësi, numrin e telefonit vetë se e lam në video. E unë si gjithmonë ju falenderoj që po vazhdoni me gëzu këta njerëz. Zoti ju gëzoft, e Zoti ju ndihmoft. Unë ju dua shumë. Tom tom.